Një ditë, një njeri ignorant i tha i mama Liut, paqja Allahut qoftë mbi të: "O njeri i mençur, a je i vetëdijshëm për mbrojtjen e Allahut?" Aliu, paqja Allahut qoftë mbi të, u përgjigj: "Po, ai është mbrojtësi im që nga ekzistenca ime në barkun e nanës." Atëherë ai tha: "Hidhu pra nga kulmi i shtëpisë dhe mbështetu tërësisht në mbrojtjen e Allahut, që ta shoh forcën e imanit tënd." Aliu, paqja Allahut qoftë mbi të, tha: "Hesht dhe shko, që të mos shkatërrohet shpirti yt nga kjo marrëzi." A thua robi i Allahut ka ndonjë të drejtë që të luaj me këtë guxim me Allahun, duke e sprovuar atë? Vetëm Allahu ka të drejtë të sprovoj robrit e tij në çdo moment, për të parë se çfarë besimi kanë ata në veten e tyre. A thua Ademi, paqja Allahut qoftë mbi të, i tha Allahut: "Të sprovova, o Zot, duke bërë mëkat, por mendja jote është e turbulluar. Si mund ta sprovosh atë që ngriti kupën e qiellit? O ti që të mirën e të keqen nuk e njeh. Së pari sprovo veten, e pastaj të tjerët. Por kur e sprovon veten, o njeri, ti sprovosh të tjerët nuk ke më dobi. Nëse fillestari e sprovon në këtë rrugë dietarin, i cili është udhëheqës, ai është si një gomar që ndron."